Fjala për Zotin Blendi Klosi. Pastaj jeni ju, se ministri u fut, ju e dini që kur kërkojnë fjalën ministrat, marrin më një herë. Blendi, pastaj jeni ju Zoti Noka. 6 minuta Zoti Klosi. Mira shqiptar, dihet Milano dhe paq edhe më shumë në Athinë, u mblodhën së bashku në himnin kombëtar dhe flamurin kuqezi me moton krenar për Shqipërinë. U mblodhën me bindje të thellë të gjithë ta europian të lirë e shqiptar të mirë, se sot Shqipëria i bën më krenar. U mblodhën ata së bashku dhe të lirë i bëjnë thirrje klasës politike shqiptare, të dyja krave në fakt. Dhe në fakt kjo ishte thirrja e madhe që vinte nga këto mitingje, që ne së bashku do të japim kontribut për një Shqipëri më të mirë, më Shqipëri me më shumë dinjitet, për një Shqipëri më të fortë ekonomikisht e politikisht në rajon, një Shqipëri më të bukur dhe më turistike, që të prodhojë më shumë mirëqenie dhe të presim më shumë vizitorë nga gjithë bota. I bën thirrje kaq mira shqiptar, politikës shqiptare, që së bashku të punojë për një Shqipëri më të pastër në shërbime, e natyrisht Shqipëri më të pastër më drejtë në luftën kundër korrupsionit. Nën ndikimin edhe të kësaj thirrje, që vjen sot nga çdo shqiptar kudo që ai ndodhet, Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë dhe Partia Socialiste e Shqipërisë i bën thirrje këtij kuvendi nëpërmjet rezolutës që sot paraqisim për të marrë pjesë së bashku në reformimin e shtetit shqiptar, për të shkuar në një shtet europian e për të pasur sa më shumë luftë për bashkët kundër korrupsionit. Të konsiderojmë domosdoshmëri etike për të ardhmen e vendit, thellimin e luftës ndaj korrupsionit e fenomenit të pandyshkueshmërisë në mënyrë kapilare në të gjitha nivelet. Të punojmë së bashku për zbatimin e strategjisë antikorrupsion, të shoqëruar me rekomandim masash konkrete ligjore, institucionale dhe administrative. Kjo është thirrja që vjen sot në këtë parlament. Kjo është thirrja për ta bërë së bashku këtë detyrë, pasi realisht kjo është një përpjekje e cila kërkon vullnet politik nga e gjithë klasa politike shqiptare. Çfarë ndodh sot në parlament? Përsëri refuzim. Përsëri mosmarrje pjesë në një proces kaq të rëndësishëm. Lufta antikorrupsion nuk është vetëm numërimi i çështjeve që janë në organet e drejtësisë. Ajo po, është një gjë që duhet parë, duhet diskutuar. Jo, miqtë mi, lufta antikorrupsion është lufta e përbashkët që duhet bëjë shteti në ngushtimin e hapësirave që administrata krijon për të bërë korrupsion. Është lufta e përbashkët për të pastruar mekanizmat që krijojnë burokracira në shërbimet kashi qytetarëve. Prandaj duhet ta bëjmë këtë përpjekje së bashku, por ju përsëri refuzoni. Refuzimi është kthyer në një mënyrë funksionimi. Edhe sot në këtë sallë është lufta antikorrupsion, do të ishte kali juaj i betejës. Është kalë beteje për çdo opozit, lufta antikorrupsion. Nuk keni as 10 veta në sallë, nuk e kuptoj që po ndodhë. E keni të brëndës me këto refuzimin. Refuzuat çdo pjesëmarje në reformat e mëdha të këtyre 10 vite. Refuzuat merit pjesë në reformën teritoriale. Refuzuat merit pjesë në një mekanizm antikorrupsion, që reduktoj nga 400 komuna e bashki në vetëm 61, që reduktoj 400 zyra që bënin tender, zyra që kryonin burokraci. Refuzuat merit pjesë me reformë që kryojnë më shumë shërbime ka qytetarëve. Refuzuat të merit pjesë në votim, të merit pjesë të bojkotuat parlamentin. Refuzuat gjën më të rëndësishme që ka çdo forcë politike. Të merit pjesë në zgjedhjet e 2019. Qa prodhuat, hum nuk menaxhuat asnjë bashki. Çfarë ishte rezultati në 2023-in? Morët vetëm 5 nga 61 bashki, dhe ato për gabimet tona.
askush nuk beson tek bojkoti. Askush nuk ndjek ato që nuk merr pjesë as në debat, as në politika, as në reformim. Bojkotuat reformën drejtësi. Bojkotuat reformën drejtësi. Dhe çfarë është rezultati? Sot nuk dini toni një kontribut që keni dhënë për këtë produkt të ri të shoqërisë shqiptare, e propozuar nga forca jon politike, e mbështetur nga e bojkotuat atë muat, e votuat në presion reformën drejtësi, por nga ky moment askush nuk thot dot kush është kontributi juaj. Bojkoti nuk është mënyra se si bëhet politik. Refuzimi, mos marrja pjesë në këto reforma nuk është rruga e dur për të marrë me politikën këtë vend. Dhe më mendoj dhe kam bindje fakt si shumë kolegë nga ne këtu, që nuk është se zdoni, nuk është se zdini, nuk është se kuptoni, por nuk mundeni. Ballkoni i Nongradës ju ka hedhur sirën si thonë nga anët tona, dhe sot s'keni mundësi as të merrni vendime, as gjykoni. Ndaj, me qënë se kohën e kisha më të kufizuar, do doja vetëm të kthehesha prapë tek ajo çfarë Londra, Athina, Milano, Düsseldorf dhe kudo ku ka shqiptar, na bën me dijen e politikanëve shqiptar. Gënjeshtra juaj e madhe se 1 milion shqiptar ja larguar nga qeverisë, ke qeverisja Edi Ramës e Partisë Socialiste, e mori përgjigjen në takimet e këtyre ditëve dhe do ta marrin vazhdim. Për sa kohë që ju bojkotoni dhe për sa kohë që refuzoni. Jo miqtë mi, ato mitingje ku brorit edhe më shumë se sa takimet tona elektorale. Tregua se shqiptarët ku do në botë, dua një Shqipëri më të fortë, dua një Shqipëri më të bukur, dua një Shqipëri më të pastër. Dhe prandaj japim besim Edi Ramës dhe Partisë Socialiste, dhe prandaj ata që bojkotojnë do të kenë mundësinë vetëm ndjekin nga trotuarët dhe kafenea agendën e darkës së doktorit Nongrada.